Porosit e babait për të birin e tij. O birim, një ditë do të më shohësh të moshuar dhe jo të logjikshëm në veprimet e mia. Në atë kohë të lutem që të më durosh. O birim, kur të më dridhen duart dhe të më bie ushqimi në kraharorin tim, dhe kur nuk do të kem fuqi të vesh rrobat e mia, më duro. Kujto vitet kur unë të mësoja ty atë që s'mund ta bëj sot. O birim, nëse nuk do jem i pastër, i bukur dhe nuk do kem aromë të mirë, mos më qorto. Kujto përpjekjet e mia kur ti ishe i vogël, e unë të pastroja, të zbukuroja, e të aromatizoja me aromë të mirë. O birim, mos u tall me mua kur të më shohësh të paditur për çështjet e brezit tënd. Bëhu ti syri im, intelekti im me qëllim që të kuptoj kohën e brezit tënd. O birim, mos u mërzit nga dobësia e memorjes ime dhe nga të folurit e të menduarit e mi të ngadalt kur të bisedoj me ty. Dije se lumturia ime gjatë bisedimit me ty është vetëm që të jem pranë teje. O birim, kur të mos më mbajnë këmbët për të më çuar në ndonjë vend që dua, bëhu i dhëmshëm me mua dhe kujto se unë të kam mbajtur për dore që ti të ecje dhe të kam mbajtur mbi supe kur ti lodheshe. O birim, mos kit turp sot që të më marrësh për dore, sepse nesër do të kërkosh dikën që të marrë ty për dore. O birim, unë u plaka sot dhe nuk e kuptoj këtë jetë ashtu si që kupton ti. Unë po pres i qetë vdekjen, prandaj qëndro me mua dhe jo larg meje. O birim, puna më e mirë që të më bësh mua sot është të më falësh gabimet dhe të më mbulosh të këqijat. Allahu të falë ty dhe t'i mbuloft të këqijat e tua. O birim, buzëqeshja jote vazhdon të më gëzoj ashtu si që ishe i vogël. Prandaj, mos më privo nga shoqërimi i buzëqeshjes tënde. O birim, unë isha me ty kur të lindi nëna jote. Të lutem, ji me mua kur unë të vdes. Të dashur vëllezër dhe motra, le të lutemi për prindrit tanë, ashtu siç na mëson Kurani, i cili thot: O Zoti im, mëshiroj ata, ashtu siç më kanë rritur kur unë isha i vogël.